Çështje e naftotarve të rafinerive të Armos në Ballsh ka zbritur edhe në Kuvend. Nën kryetarja e Komisionit të Ekonomisë, Jorida Tabaku, kërkoi një zgjidhje për familjet të cilat nuk po marrin pagat. Sipas Tabakut, kjo kompani po kthehet në një gangren për ekonominë shqiptare, në një kohë që vetëm për këtë vit ka 60 milion euro detyrime të papaguara. Megjithse 60 milion euro detyrime këtë vit janë të akumuluara të papaguara dhe megjithse janë falur 100 milion euro detyrime, akoma kompania që duhet ishte një nga më fitimprurëset, nuk paguan pagat e naftëtarve. Kreu i Komisionit të Ekonomisë Erjon Braçe ndërko propozoi një interpelancë me dy ministrat e linjës për të sqaruar problemet që lidhen me këtë kompani dhe naftëtarët. Dy letra në dorë, dy dokumenta në dorë, ti lexonim ato, frisim me ministrat për kërkuar llogari, se si funksionon kjo gjë. Si ka funksionuar dhe si funksionon, e si jepet zgjidhje përfundimtar problematikës që kanë ata njerëz që janë aty. Prej disa muajve, naftotarët e rafinerive të përpunimit të naftës në Ballsh ka nisur protestat pasi kërkojnë të paguhen sigurimet shoqërore dhe pagat e prapambetura, nisjen e punës si dhe statusin e minatorit.